Sot, Kryeministri Edi Rama inspektoi punimet në unazën e madhe të Lushnjës. Ai shoqëroi nga kryetarja e bashkisë Eriselda Sefa, ministri I Brendshëm Taulan Balla, deputetët e Partisë Socialiste të Lushnjës Tatiana Pirro, Lindita Buxheli, Bujar Çela dhe punonjës të kompanisë që po kryejnë punimet. Punonjësit e kompanisë I treguan kryeministrit procedurat dhe projektin për punimet e kryera deri tani. Do bëni sa forcim, ka pse të zgjerohet ura më tepër. Ajo përforcohet dhe I merret më shumë pjesë përse në diskutohet që ka të rruhet linja e rrugës. Kemi bërë 8 palate në këtë blok dhe ndërkohë që në komunikim me bizneset për gjatë gjithë këtij segmenti jemi që të bëjmë dhe unifikimin e fasadave si në biznes dhe në banesat që janë banesa private. Kemi mbaruar këtë blok banimi me riveshjen e fasadave. Kemi aplikuar të fondi dhe për dy bloqe tjera që janë për gjatë këti segmenti, kështu që të shpresojmë që të në mbështesi fondi që t'i mbyllim të gjithë këtë zone dhe me fasadat. Ky segment vazhdon të del në pjesën e rreth rrotullimit të plasmasit që është hyrja e qytetit Lushnjës. Gjatë rrugës ai ndaloi tek ura e përroit dhe pa ecurinë e punimeve për rehabilitimin e përroit, të cilat duhet të kishin përfunduar më 30 tetor. Kujtojmë se punimet për rehabilitimin total të përroit filluan në muajin shtator të vitit 2022, kurse punimet për unazën e qytetit filluan në qershor dhe pritet të përfundojnë brenda 9 muajve që nga data e fillimit.